Në një letër dërguarish kryeministrit Sali Berisha në datën 10 dhjetor të vitit 2007, avokati Ibrahim Kodrës zbulon amanetin e piktorit të njohur. Sipas letrës së Fabio Granellos, Ibrahim Kodra kishte kërkuar që të varrosej në një vend të bukur në Tiranë apo në Durrës. Un kam qenë veti pranishëm bashkë me tre persona të tjerë gjatë shprehjes së dëshirës nga ana e mjeshtrit lidhur me varrimin e tij. Ai disa herë kërkoi zotit Fatos Fasliu të shkonte në Shqipëri për të takuar me ju në mënyrë që me cilësinë e kryeministit dhe të një njeriu që gëzon të vlerësim të lartë nga mjeshtri, të merrni të masa drejt për së drejti për të siguruar atij një varrim dinjitos në një vend të bukur në Tiranë apo në Durrës. Për fat të keq, sikurse ju e dini mirë, aktualisht mjeshtri është vendosur në një vend ku jo vetëm nuk do të kishte dashur të varrosej, por edhe që nuk i përgjigjet siç duhet famës dhe nderit të tij, thuhet në letrën e avokatit të Ibrahim Kodrës. Kjo letër rrëzon pretendimet e Ministrisë së Kulturës se Ibrahim Kodra ka kërkuar të varroset në kodrat e liçenit artificial. Sipas Ministrisë së Kulturës, piktori mirë njohur shprehte dëshirën për të varrosur në Tiranë, por siç shihet edhe nga letra, ai thot se dëshiron të varroset në një vend të bukur në Tiranë ose në Durrës.